Këto veprime për ministrin Sander Leshaj nuk janë dhunë. Ai pati një përgjigje edhe për mos mbajtjen e numrit të identifikimit nga policët. Ka përdit protesta dhe në vendin më demokratik të botës. Dhe mund të shihni, a do të shihni policë që kanë targa në gjoks apo jo? Dhe ju garantoj që nuk do të shihni punonjës policie që t'i kenë këto numra identiteti, jo se ka gjë për të fshehur, por për një fakt të thjesht. Të gjithë punonjësit e policisë që shkojnë në një operacion të organizuar, janë të identifikuar përmes drejtuesit tyre. Të gjithë barrën e përgjegjësisë për veprimet, mos veprimet, suksesin, dështimin e policisë në operacion të organizuar e ka drejtuesi i tyre. Prezencën e forcave RNEA në shëmbjen e teatrit, ministri Sander Leshaj e justifikoi se kishin marrë informacion se do të përdore nga ana artistëve dhe protestuesve dhunë e madje dhe lëndë eksplozive. Sa i përket RNEA-s, do t'ju them që RNEA ka qenë aty për arsye se ka patur nevojë për kontrollin e godinës, për cilën ishin bërë aludime që të përdoret forcë, për cilët kishte dyshime që mund të ketë lëndë eksplozive etj. Me radhë dhe përpara fillimit të punës për shkatërrimin e godinës, RNEA me njësinë e saj anti-eksploziv ka bërë verifikimin e godinës për të pandaluar rrezik që mund buronte për qytetarët e përfshirë në këtë. Për dhunën e ushtruar ndaj gazetarëve, ministri i Brendshëm tha se ata nuk ishin në krye të detyrës dhe kanë penguar fizikisht punonjësit e policisë.